i parfymos ti e kam thirr. Ka qenë në Sham, në Damaskin e shoqshëm, Allah e shlirov Damaskin prej dorës së këtij zullumçari tjera bilalemin. Ka qenë njëri cili ka qenë i badetxhi, po mirë po ka qenë edhe që ka shitën sene në për pazar, në për trek. Edhe ka shku dere në derë dhe ka një këshu me ra. Ka qenë njëri bukur, mirë po fukara, trektar me rënsi, ka dolë ka shitë në për dyrë. Deri sa një ditë gjëmatlit e ndërum, ke Elmiski, ka dalën duke shitën, edhe ndirë ndirë. Kur imen i shpi, duke dash me shitën, e zapon një gruje. Jam shilë derën edhe e shtim rejnë. Dhe i thot, ja ki me bo me mu fahishe, ja s'ka. Ja ki me bo me mu zino, ja s'ka. Subhanallah, iladhin. Ki i badegji i tutët Allahut, subhanallah. Qka me bo? Dhe ta ki mundësi dhe të më përgjysh pak asë mundësi dhe të qkaj deri në banjo, deri në vecej, dhe ta kry nevojnë teme dhe dhe të kam ardhë. Dhe ajo i thot, ja ki me bo me mu fahishe, zino, ja ka me vikat, ki thot, shlëm se i frigona Allah, thot, ja shlëm, ja hika, thot. Thot, në qohë se ti do me hik, apo do me bo diçka, unë thot, ka me vikat, që ti do me bo me mu zino, edhe thot, ka me morë vash njerëzë dhe ti ki me hongër, thot, dajak. Damaski kanë me morë vesh që ti je njëri keq. Kishka me bojnë, thot, a ka mundësi me më quë deri në becej, ku e ki banja. E qënë, dhe thot, të kry nevojnë ti me. Hia njëra ti. Dhe e përshkëllin këtë trupin e ti. Me papësërti, me nevoj. Subhanallah, vetëm e vetëm e zbire në zino. Dhe e qëllë derën dhe i thot, asaj, a i tash të e gatë që me bo me mume. A i thot, ti kanë e budal, ti kanë e i qmender, hup mu jashtë, dilëm jashtë. Delja gjëmatlit e ndërum dhe transmitohet që shkohet, ka shku në shpinë e vetë është pastruhe dhe Allah ja ka mundësu që i prej atë ditit non stop mi ardhë era parfum. Ka shkohet pastru me ujë, mirë pa Allah ja zamensoj që vetëm pse e kalon për hirtë Allahut, zinon, edhe pse ka pas shanca, mirë po shka Allah ja zamensoj që ki njërë më konën për njërë dhe dalun. Pse? Për arsye se ki njërë e bani që njësem për irë të lotë, ta njëtën i ka ardhë era miskë. Edhe njerëzit kërë e kam vetë, pëse të vjen era miskë, jo a ka kalzu shembulin. Rasin, do dhijen. Edhe pre aditit ashtir el miski, njeri parfimost. Se non stop i ka ardhë era miskë, kishë pa ulije. Për ata njeri në qovë se ban zina. Allahu subhanu tala gjëmatlitën dhe rumë. Me bo më rrujt prej zinas, Allah të rrujt ti, gruen tonë, familjen tonë, qikën tonë, rëpë të tu, deri ka ndonë deri në shtatë breza. Ama i cili ban zino, Allah u fillimisht, Allah në rruj. Allah e përmisohet kësh ka bo zino, ja Rabbul Alamin. Allah ja falë të atyre, ja Rabbul Alamin. Transmetohet, thënë disa djetarë, Allah u qishë jarru në 7 breza, që ashtu e Allah u ja këthen edhe në 7 breza. A i cili ban zino, Allah u ja këthen, janë gruje, janë një vlatë, janë familje. Për ata njeri du të më rrujt, kër e rrujt i nerin tanë, nerin e hujë, Allah të arru nerin tanë. Ti ruje nderin e huj, Allah të arru nderin tanë. Për ata njëri du të më mundu, që me ruj nderin e vetë, o gjëmatli, që më smiju këti bumerang, shpjen e vetë.